gjithë sytë kombëtarja, kemi lënë pas një ndeshje e cila na dhuroi shumë emocione që në sekondat e parë kundër Italisë, po patjetër që pritshmëritë kemi shumë të larta edhe në ndeshjen që luhet kundër Kroacisë. Ata të cilët janë tifozët që e mbështesin Shqipërinë, vjojnë të jenë në Gjermani. Një prej tyre që është edhe ndër më të veçantë, do të thoja unë, është Flamur Bala, ai ka spikatur në fakt në ndeshjen e parë teksa mbështeste kombëtarën tonë, skuadrën tonë. Unë e përshëndes sepse e kemi në një lidhje Skype. Mirë se vjen Flamur. Kënaqësi shumë. Kënaqësi për mua. Është kënaqësi edhe për ne. Ne do të kemi mundësi të ndjekim një insert, një material i cili në mënyrë të përmbledhur flet pak për mbështetjen që i ke dhënë ti kombëtarës, por për europianin në tërësi. E ndjekim dhe më pas një bisedë së bashku. Emocionet e ndeshjes Shqipëri-Itali ishin të papërshkrueshme, sidomos për ata që ishin të pranishëm në stadium dhe brohorisnin për kombëtaren. Tifoz të çmendur, të apasionuar pas futbollit dhe në mbështetje të Shqipërisë pavarësisht gjithçkaje, edhe kushteve shëndetësore. Flamur Bala ishte ai që mori vëmendjen e të gjithëve kur u pa në mesin e tifozëve shqiptar. Por ndryshe nga ata, ai ishte në karrocën e tij me rrota dhe kjo nuk e pengoi as pak që të udhëtonte deri në Dortmund për të qenë prezant në këtë rrugtim të kombëtares. Sot në vizionin pasdites, Flamuri do të na rrëfejë të gjitha emocionet e tij teksa shihte ndeshjen live, por edhe vështirësitë që u desh të kalonte për të përjetuar këtë përvojë. Ne kemi parë nga ekrani i madh ndeshjen, po për ju që keni qenë pjesë e asaj atmosfere të krijuar në Dortmund, besoj ka qenë edhe më emocionuese. Na tregon pak Flamur si e ke përjetuar ti të gjithë këtë që u krijua në Dortmund nga tifozeria shqiptare, edhe që ke qenë edhe ti pjesë. Patjetër që ishte një gjë shumë e veçantë, por më e bukur ishte shumë befasuese, sepse unë nuk e dija që ishin shitur 50.000 bileta dhe të informacion e mora shumë pak para minutat që të arrija në Dortmund. Po, në fakt, lajmi kryesor doli atë ditën e fundit që ishim 50.000 shqiptarë që kishim shkuar. Unë shkova në Dortmund rreth orës, diku nga dreka rreth orës një, dhe duke afruar sheshit kryesor, pastaj mora informacionin dhe befas ndolin në mira shqiptarë që ishim duke festuar, ty prisin dhe disa njerës të mi dhe u bashkua me një herë në atë entuziasm, duke si që pa dhe të ajo video që po këndonë në Gjamadan via, si është sa për shkova, grupi më ofroi një mbështetje dhe më morën aty në mes dhe fillum një fest një hershme edhe e forta ishë se nuk djesha mirë fort, mirë fizikisht edhe thash nuk do të bërtas, po mora jo të turma, mora entuziasm që ishte e pa mundër më të shpërtheje, dhe më thëmë. Duke qenë se janë djekës i rregullt i kombëtarët, duke e di që stadiumi jonë nuk ka kapacitet në 20.000 vende, dhe që shije, 50.000 janë shqiptarë që në shqip biletat, po policia kishtë informacion që ishin 100.000 shqiptarë në qarkullim. 50 kanë qënë brenda stadiumit tonë edhe 50 kanë qënë jashtë tek fanzonat që ishin kryuar në Dortmund. 1.900 km, 2.000 km për pa kombëtarën dhe gjesh shqiptarë, më shumë se në Shqipëri, më shumë se Tirani ishtë diçka shumë befasuese. E jashtëzakonshme, në fakt ka qenë përjetimi shumë i bukur edhe për ne që e kemi parë, që kemi lexuar gjatë gjithë këtyre ditëve për atë që ka treguar tifozeria jon, edhe me shumë qytetari, sepse duket se kemi festuar bashkë me Italinë dhe shpresoj që të njëjtën gjë të shohim edhe me Kroacinë. Ti me kë ke shkuar në Dortmund? Realisht ky udhtim ka nisur disa ditë përpara, pasi gjithmonë kemi menduar në vlezë për bërë një udhtim të gjatë në për disa shtetet e Europës, edhe kemi ndaluar në disa vende pa entuziasmi kombëtarës nuk na hiqe, dhe më thënë, na dukin ditët më të gjatë për ta data 15, ka marrë dy vlezit dhe në prisit dhe motor me bashkëshortin e vetë, kemi shkuar së bashku në stadium, por dhe me miqët e tjerë dhe me pjesëtar tjerë familjes që e më bashkuar atje, dhe kam takuar njës një orë më shumë se sa në Durrës ku jetoj Iran. Duke se e gjithë Shqiptaria kishte shkuar në Dortmund për të mbështetur skuadrën tonë. Po të mbështetur skuadrën tonë. Shteti Gjerman, do më thonë, ishte i lëzuar në kuptimin e mirë të qadës,
sepse vetëm rrinte dhe shikonte dhe janë befasuar, kanë dhënë intervista, ke kemi dëgjuar lajt që shqiptarët kanë dërguar një pamje tjetër, jo se ne jemi të këqij, por kështu na kanë menduar disa dashakeqe, disa shtete që s'na duhet mirë. Edhe nuk kanë pra se të incidenti, kanë qenë çdo rrugë. Shumë e vërtetë. Makina luftohet dhe njerëz që festonin në flamuj, por asë një loj incidenti. Uroj shumë që tjetë kështu për gjatë gjithë europianit dhe të shohim vetë momentet bukura, momente emocionue, sepse jo edhe të surprizojmë të huaj që si që the edhe ti pak më parë në disa raste mund edhe ta kenë paragjykuar tifozerin shqiptare. Tani më trego pak prej sa kohë është po përgatitesh për ta ndjekur kombëtaren. Ti do të jesh edhe në ndeshjet e tjera, më the, apo jo? Para sa kohë është i ke bler biletat? Me ndeshje të tjera nuk do të jem, pasi ka shumë ditë që kam ardhur dhe më duhet të kthehem në Shqipëri, por do t'i ndjek, besoj, ndeshjen kroatisë do ta ndjek këtu në Gjermani, pastaj ndeshjen me Spanjën besoj do kthehem. Uroj që të jetë fitore me Kroacinë, që ne të marrim prapë një lloj entuziazmi siç e kishim ndeshjen me Italinë. Po. Gjëja më e bukur që më ka ndodhur, gjithmonë kur ka humbur kombëtare nuk ka pas fest. Këtë herë kishte fest, edhe pas humbjes, do të thonë ishte gjithë njësoj, pak a shumë. Po, nuk është pak edhe fakti që kemi shkuar në Europian, që i kemi shënuar golin kampionës në fuqi, kështu që besoj për ne një farë fitore është festuar po. Në fakt edhe kjo gjë jashtë stadiumit momentin që mbaroi ndeshja. Po, dhe se si kjo gjë na gëzon, kemi ardhë, kemi luajtur me një kombëtare që Italia është një skuadër që gjithmonë është mundur në vështirësi, edhe në qoftë se dikush e ka mundur. Sepse bën një lojë, të them drejtë, një lojë monotone që kthen gjithmonë topin pas, edhe ne nuk kishim mundësi ta kapni topin sul. Si e keni përjetuar atë momentin e parë se nuk patëm kohë as të uleshim? 22 sekonda shënuam gol edhe nuk e di si që për ju që ishte në stadium, po për ne ishte befasie dhe nuk ishim ende të qartë nëse vërtet shënuam apo jo, nuk po kuptonin çfarë ndodhi. Si e keni përjetuar ju që ishit të ulur aty? Të drejtën, e di si e përjetoj sepse bashkëshorti më besim është italian dhe ne ishim bashkë, edhe ai e prisi e thotë sigurt ky lloj tifoz ligë do të jemi të humbur që në kurs apo dalim. Ai ishte tifoz i Italisë ju të Shqipërisë, kështu që ishit të ndarë. Patjetër. Por ti doli fjalë që ne do të humbim, thotë do të humbim sapo ti në fush, Italia. Dhe ne shënuam golin. Nuk e di, kam qenë te tribuna që është e pasaqme për njerëz masi ku duan. Nga fetimi kam pasur kam u di, kam pa vetëm kisha dalë 20 metra më andej, duke rrëdhëlluar kështu ka qepi. Po pa tjetër që goli i Italisë erdhi shumë shpejt si rikthim e asaj që bëm ne. Aty thënë drejtën e ulëm kokën, na preu fare si gol sepse nuk po e mundim dot, nuk po i kapnim dot topin që ta shqetësonim lojën. Dhe e shikoja si vinën të të kisha lojtarë shumë afër. 5 metra afër të bankina e lojtarëve shqiptarë. Dhe trajneri bën të thirrje gjatë gjithë kohës, ktheu në mbrapa të shqetësonin lojën. Por nuk isha shkruar dot ashtu edhe gjithsesi, unë them, kam një shpresë me Kroacinë, pastaj me Spanjën do të jap maksimumin. Shpresojmë shumë kështu. Në fakt Kroacia është ajo skuadra që me sa duket gjithë i kemi shpresa shumë të larta, shpresojmë realisht që mund të triumfojmë edhe pse ndoshta edhe me Spanjën, po Spanja duket një skuadër pak më e fortë se Kroacia, kështu që do duhet ta shohim në vim. Tani ti më the që nuk do kesh mundësi të jesh në stadium për ndeshjen me Kroacinë, po do jesh në ato fan zonat, apo jo? Në drejtën, të nuk e di, por kjo më ka ikur pak mbi kokë, sepse nuk e mendova se mund t'i preja biletat të dyja, pa. Ose dhe të treja, por nuk e mendova ka gjatë, të zjazmi na, dhe nuk ishim shumë shprej se do t'na dilte bileta. Shkon gjithmonë për ndeshje që luan Shqipëria, flamur për te Europiani që është eksperiencë më vetë, ne nuk kemi patur mundësi ta shijojmë shumë herë, për vetë që rastit të parë, kjo është era e dytë që ne jemi në Europian, për ndeshjet e tjera që ofta do që janë luajtur si miqësore, apo ato cilat treguan edhe nëse Shqipëria do të shkonte në Europian ose jo, ke patur mundësi ti ndjekësh? Po gjitha ndeshjet eliminatore, ndeshjen Polonin dhe ndeshjen me Çekin, që po ishte faza para se ndihmë në Europian, kam qenë prezent dhe ka qenë një kombëtar që nuk e kam parë më të përgatitur. E ke patur të vështirë duke patur parasysh edhe që jemi me rrota, nuk e di sa i ka stadiumi ynë apo edhe stadiumet e tjera mundësit që ju të akomodojeni si që duhet momentin që shkoni aty. Ka patur raste që ke qenë në siklet për shkak të kushteve? Të drejtën, kjo është
është një krahasim shumë i mirë që pyetja që bëra ti, por di them me pak qartë, më thonë, është një krahasim si dita me natën. Madje duke thënë që kam qenë prezent në ndeshje të Shqipërisë, po më kujtohen disa incidente që kemi pasur me stafin, ka shumë probleme. Teksoj që gjithmonë pjesëmarrja jonë është me një ankth pa parë, sepse asnjëherë nuk hym me lehtësi dhe me respekt. Ndërkohë që ndërkohë ishte komplet një jetë tjetër, unë kam qenë dhe në Olimpiko të Romës, normalisht një të gjë është, por ndryshon shumë nga stafi jonë në Shqipëri. Atje të priste një person i stafit apo safat për jesë masit kufizuar, 2 km larkë stadiumit dhe të drejtonte për tek stadiumi. Dhe duke u alëtsuar gjithë procesin e hyrjes. Toaletet ishin të përtaqme për një jetë masit kufizuar. Ke patur në një moment të sikletshëm që e kujton në Dortmund të më thuaj që çdo gjë ka qenë sipas rregullave dhe ti je ndjer mirë, po në Shqipëri ke patur raste që ke qenë në vështirësi për shkak të karrocës? Far as pak, për çdo gjë infrastrukturë trajton me respekt pa pamë, me përparësi pa pamë, tifozët hapin rrugën, si shqiptar dhe tifozët italian, stafi gjerman ishte fantastik. Madje më bëri diçka për shtypje përveç tualetit që kishte edhe një kujdestar që mbante rradhën që më njerëzit mund zgatroheshin. Kishte edhe prizë për të karikuar telefonin apo motorin elektrik që ne përdorim. Kjo ishte gjë e bukur. Është komoditet për gjithë ju që ju duhet. Kjo është vënë re edhe nga mënyra se si është zhvilluar çdo gjë në atë video që më pas u bë virale, teksa të kanë mirëpritur të gjithë shqiptarët dhe unë më vjen mirë në fakt që ti ke patur mundësi ta shijosh bashkë me familjarët e tu me të cilët keni shkuar aty për Shqipërinë. Dhe të falenderoj shumë që ishte edhe në vizionin e pasdites për ta ndarë këtë eksperiencë tënde me ne. Shumë falënderoj për ftesën, ishte kënaqësi të jap një mendim për sportin. Dhe shpresoj që të marrë një busqeshe me Kroacinë dhe të fitojmë, pse jo, kalojmë edhe grupin. Ja urojmë të gjithë kombëtarës tonë, sidomos me përshtetjen që ka patur nga të gjithë tifozët shqiptar. Të falenderoj edhe një herë që ishe me ne. Ne kemi ardhur në fund programit, unë ju falenderoj edhe juve që shëndruat me vizionin e pasdites.